1858, në Londër, Big Ben, kambana 13.76 tonëshe e riderdhur, u vendos në kullën e Westminsterit. 1919, ndëron jetë në moshën 39 vjeçare pas një atentati Emiliano Zapata. Zapata ishte një figurë udhëheqëse në Revolucionin Meksikan, lideri kryesor i revolucionit fshatar në shtetin e Morelos dhe frymëzuesi lëvizjes agrare e quajtur Zapatismo. Zapata mbetet një figurë ikonike në Meksikë e përdorur si simbol nacionalist, ashtu edhe simbol i lëvizjes neo-zapatista në mbar vendin. 1932, lindi në Aleksandri Omar Sharif, aktor egjiptian. Ai filloi karrierën e tij në vendin e tij të lindjes në vitin 1950, por është më i njohur në paraqitjet e tij në dy prodhimet britanike dhe amerikane. Filmat e tij përfshin Princi i Arabis, Doktor Zhivago dhe Funny Girl. Ai u nominua për një çmim akademie për aktorin mbështetës më të mirë për Princin e Arabis dhe fitoi 3 Golden Globe Awards. 1963, 103 marinë mbetën të vdekur pas mbytjes së nëndecës gjatë provave të zhytjes. Incidenti ndodhi rreth 220 milje në lindje të Bostonit dhe konsiderohet si i dyti më vdekjeprurës në nëndecë pas asaj franceses ku vdiqën 130 vetë nga ekuipazhi. 1971, zhvillohet diplomacia e ping-pongut, një përpjekje për të shkrirë marrëdhëniet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Kina pret ekipin amerikan të ping-pongut për një vizitë javore. Kjo i hapi rrugë vizitës në Pekin të presidentit Richard Nixon në 1972. 2010, avioni qeveritar polak u përplas afër Smolenskut në Rusi, duke vrarë 96 persona, përfshirë edhe presidentin polak Lech Kaczynski, bashkëshorten e tij dhe 10 zyrtarë të tjerë e personalitetet të këtij shteti. Grupi po vinte nga Varshava, ku kishte marrë pjesë në përkujtimin e masakrës së Katinit.